Hajde, Po motër. motër. Vlla moj motër që që të punu. Mos i kryetën punë, çka me bo? Tjetër se. Ja, po, pas jenë që nisë mirë. Valla po me motër që ato e kryta, e ja nisa që se tjetrës. E maru qëto. Te çka bone? Sa në valla, i kryta që të dhe punë, nana është mena. Ja, mirë. No, ma diçka s'mu dak sot mirë, po, nështë s'm ka flejt natën mirë. Valla, edhe mu më dëk pak keq. Edhe ka fjallë si jo hangët ngrotës, po, kanë kapë edhe ata gojlet e. Çka me bo? Ja, po, Me motër, keshto minuti be qëto, tu nej, thash, qasoj hallës, mos nuk i naro heq. Aja ngrota e shkrejt, vet, fëmiju, kurri keq. Na s'më po shkojna mja qilderën. Valla, i shkon mirë me më nëjt dita këto. Valla kishte menu United, po në nguft hallën, kismet Allah, me shku me morën edhe pe marrë për krejt këto. Oj, motër, po nana nuk e kam, nuk e ta më. Shtë me motër. Valla i s'ëm shë i bëj namës. Edhe aja gjina, na qatë hallë e kena. Qato në ka lanë boba më ne. Që këto e kena, po. Pak zërpi nanës. Valla s'ëm shë i bëj namës, aj që e nama mësuet me to. Sen si ka bë halla. A që e nama s'është e keq, ajo ka një mu gjithë kujna e s'pe këshiro kunatën e vetë. Ja, po, mirë e ki qëtu. Hajde, mut pak, po ape s'po shka bën. Ka më mësu, ka më mësu. Ka Ai shtë motër- kështu vetë spionat. Ai motër po gjyna dhe halla. A ka, a s'ka, a të mujt. Hin del qatë shpi vet. Na tre vetë dhe po mërzit më të ndikën shpi. Oj, keq nuk e ki. Po kismet, tash të bëj llaf me ty qëto, po e do mi thonë edhe nanës. Se s'kam shka bëj, vallaj sa të më dhimt edhe andër jam të pa atë hallë. Po, Ti- unë janë i fële edhe me nanën. A unë e kisha dalë vallaj me marrë në shpe, nuk ish mërzit as halla e as nanë. Po ty be nana me ditë sa mirë i bjen asaj, vetëm thot çka merre. Aja ton ditën më shi, unë e nora, ti me gjo. Aja vetë po jetë, bile qëto me hallën kënau, që i ndroj ka dy tri fjalë. Po ty ve bëj llaf e pin kafe. Po këshyre fol me nanën. Po, nana gjithë ka natën hallën, se i kish pason babës rahmetlis. Emër vëlla ke pos. Mëset për ma të mirë. E tani nanës si ka djeg që kjo fjalë. Po hajt se apet, se apet nanën e marr. Po, që ato hallës nuk i kish pas pëlqy nana heq. Tani që ato nana kur se ka disht hallën, se ju që i ka bo diçka tjetër. E me një nana e ka pos mirë, po halla u gut ka fol. Shka mi bo tash, qështu me i nati ato dyja. Je pse na është s'kan moj nati, kanë hik ati nati që kanë pos. Allah më i motër, nana është kohë gjena qure. Ti e den, pak me ja prish s'na fol me ka dy tri ditë. Ja po, valla. E ka i natin taman aja. Po ani, fol se nashta dhe halla është mërzite, s'u ka jo nahat. Po qysh së mërzit më i motër. Që së mu ju banën të ardhës, po shkona me qilderën. Ai mingja, veç mi thonë vllau që e ka. Po ty be. Ai, po mirë e din, ai se të kërkon, ai bia të veta i ka përzane për merë motër. U, ka. S'po vjen të na këto me nejt e me pi një kafe, po të shkon motrën që e ka bile ato ma të ngatë e kotë së neve, po. O, i motër se don e kërkon. Kërkon se don. Ai kish përzon qikat e veta. Një ta kallzoj një gjë, ta u tranu krejt. Morja zot. E shtranu, të plak të rrokat. Unë e kam golin e hallës, a thua a është mirë, a ka hang, a ka pi, a është të pas, a o të mujt, a mos është smu. Se ngrota ka mit keq. Po të bile neve na ka qëto për të sen. Valla du me shku me motrën e marrë. Allah ja dhone me ty po du me ardhë. Ta këshymi, se nanën s'gëzojna me lënë vetë. Se edhe halla nuk është edhe larg, ti beni ka të manat edhe kur derën së një qela. U bënën sa muj. Po të ngoja, ora, je, lëk, ja, kjo, ja, ja. Ti be punë s'po të lenë me dalë për shtëpisë. Ja, valla, heq. Po, ani, ani, këshër, shko merre, se unë naj me nonën e bojna llaf qështu. E mujshe me hek qati nati bile pak, se s'është edhe holla e keqe. Po i motër s'është e keqe, po qaja fjalë ka ra, këtu më kurrë s'e kanë çu mirë. Edhe baba s'di çka ka kallzu. Po de. S'është dashtë me kallzu nonës hiç, pa i të vaj gare, ka thënë hajt. Edhe gjithë nona kurrë s'e ka dashtë. Sa herë ardhke me rahmetlin burrin e vet, o zot si kry po në sy me qitë nonës. Po bile holla ta kish pas një djalë a një çikë që ato i kish hjek mërzinë. Pa e pasoni me thonë veç s'di qysh kanë mujtë me jetu. Bukë kanjëherë s'kanë pas me hangër. Po që me bojnë, ai motër s'ki shka bën tash. Jo, jo, si s'kem shka bojnë, veç shkoj ta marr unë qatë hollën tem. Se vallaj na ka këshyrë neve. Po ti Pa u kërsoni dolmi na. Sidomos na dyja. Edhe ata ata të migjës po veç neve dyja na ka këshyrë shumë. Po dhe në ka dosht. Po që shja i motër. E tash na mja këty shpinën, bashkë ka nevojë mas shumë të për neve. Jo, Nuk ban. s'ban. Është foli kismet edhe me nanën, ti në me qato gjaj, qato sene edhe tani të shkoj për marrë hollën. Se shkoj sa hura. E ka të visë se kam gojle edhe mu të se e kam hollën. Në këtu, në. Shka po tu ti me bo? A me fol me nanën, a mos me kallzoj që me shku me marrë? Ja, më ngu mu, më si kallzo heq, po shko merre tani, ku të vjen, apet sa apet s'ko shka bën, e ul pak, kryt. A me më të po tu ta bo qëtë ta bo pi shpis tani. Jo, besë se ka let më qitë edhe ty pi shpis. Po vallahi. Hajt, A ke mrena, në thu? po mrena ke. Ja qita që të një kofe e ke të pi tybe. Është dalë të këshyri ty shokeve të bo. Jo, dhe në kryta punë të minja. Dhe livadha e kam jeta në kismet, nesër pila dali korsikti. Çka kam me bo Le, tjetër? nesër s'ta dhënë e viti më tani. Ani mutrane, po ti boll piki. Me lape, me dele, me krejt, marove dhe ti sëm po të nimoj në të mirë nejna. Ta kish me pas një vllau, ti për ne kish i ki qëtu. Bele që të ora, që të lapë dhe i na kish hek, për punë të shpis i kishëm bo vetë. Po që shej motër. Se nas pe kena let me dal në ora e në fush vetë. Po ka të lifa qëpone, të lifa njeri. Po, zori shka s'po të shtin ka me bo. Kur s'ki krah se ki kërkan, qështo? Shka me bo, motran? E që kishtë të thonë? Fale, motër. Shko ti me rehollën e unë e foli pak me nonën e e sputi pak. Vallaj ty të nganë se të sugarica. Ty të ka do gjithë më shumë. Fëmin e vogël krejt e dojnë. Sugaricë po që ata thojnë e motër. Po, U kon mirë tani me qitë naj pitja, naj sen se ty pe hallas, besoj as bok që mu i këto ditë. Unë dita ka pas. Vallaj mas punëve, pasha zotin, ha sot ha nesër shkoj, po që su bojke. Po prom diçka ëndër e posh. E ma bojke e më i motër që shumë harrove. E të bona marak, më të sëni kom shil sy të natën e lumë që kom nejtë që. Që to të, të gjomi të këshyrë, më do ke sikur o të më po ajo. Ta që ti me pa shku me marrë, s'kom me lanë, më nguft kom me marrë për krej. Se bëj se vap më motër, ata ja i ka bo do vjete. Edhe ka punu, ajo shumë ka punu këtu. Kuku... Po që aja fjalë ka ra se na mos i ka një mu shumë edhe aja. Babës se, se ka lanë babën dy kom vet. Me ora me kiti ka një mu. Sa ja me neve o kom plesht me neve, tani aja me neve qëto. Po të po. Po që shka me bo? S'dosh ti alloj mi fol fëmi, me të kërkon tash, ka me si si qyqe. Viq vet. Gjithë të bëjsha nanën, thë moj nanë që do më thë më ka një shkrejt, kur ka dëshën për dikan. O filiana, filian ja ka me shkret, e shka po thënë shkret, shka është aja fjalë. Që tash pe di. Tash pe shoh që halla ka me të kërkon heq. Burri e la herët, fëmi ju, veç vet. Po, edhe mos ngov me ardhë për gjithë këto, bile në i ditë në në vjen. Jo, në për nëj ditë po se po, po ku me ja mush menën, me marrë për krejt, pse apo lën keq ha? E as ka as tokë, as sen, s'ka qëtë shpi për mi shpirt edhe ato të rrëzue ka. Se ty besen sot të vitë, se s'ka kujna me lon. A t'ja morën kujna të vetë, ashtu kështu. Mi pos të hajrit e kishin pru. Kishin thonë gjynah kjo kunat, pa met kërkun. Po pa shpirt bre njerëzit janë bo. Po s'po di vëlla motër. A beson që men taj, a sen po ha, po pi, po bi, po tham, a e ka ftoft, a ka hangër, a është të mujt mja dal. Edhe me që me hallë hallë që të vallaj s'guxisha edhe për nanës fort me përmend se s'po kryhet tani. Po tut na përgjonaj sen, po s'muhet. Shka bojna tani na? Po mas se e posh edhe andër, valla me motër s'më me ne pa shku. Jo shko se e kam një të dhane me fol me nonën. Mos tani se punën e nonës ta kryon. Ani ti fol me nanën, unë shkoj e marr hallën. Kismet edhe veç kur ta sheh, çka ka me bo? Po çka me bo një bën, s'un tranohet. E ani motër shko sa s'u bo vonë në tërë. Oj motër që i du menu. Oj motër kish të menu, thash, Ma mirë të na nonës bashkë, se mos po të të sen ty, bile jam edhe unë e qaty me tyje. Ani dhe mi thonë një herë për do, do jetë me morë, tani mi thonë kështu me morë kejtë. More, si s'jam të ditë, se vetë s'po guxoj më të lënë se mos po të të sen, a, po të më shon ti bitë është nervoza Edhe hallën kryp në sy e ka. E ha kejton. Valla thu më motër, ma mirë, që ato u habita. Tu menu tash më të lënë veç ty, nona nuk ryhet pasha zotin. Ani dhe i thujna bashkë. Ane, nesja ti tani unë i tham, si të të sen e tham valla më non. E kam jetë me morë, s'kam shka mi bo asaj. Ani dhe për bojna që shtë pra. Se që ato u habita, thash, me të lënë vetë, mos po të thot në sen. E mu, ma, ma ka hatrin të qysh, alti ma u mruhet. Ani ani, qështu kështu. Tani, shka ka me bo? Nona nuk e ka zemrën e keqe, po qaj noti pa me tën jetën. Eh, ju shkoj jeta gjithë i dhunshëm, po është zote. Për kur gja heq për një fjalë që ty be kur farë vlerë, s'ka veç hajt. U gut e ka fol. E kur gja heq. Po për qatë fjalë tash s'folim të dyja. Po që ata dhe motër. E tash me thonë ti, aja që është edhe një natë, po ta kërset në një, apo gjumë pa puqje. Ani dhe, pi thujn, pi tham unë një herë tani ti. Po puj motër, pi thujna bashkë. Se ty be, gjëna e ngrata, pasha zotin është të mëdhenjt. Se ta kish posa e naj fëmi, si shkon zërë për neve heq. I shkon që aty me fëmin e vet. I mirë i keq, si qika, si djali që kanë sëj. E, E ndryshe është më konë veç vetë në shel aty në shtëpi. Ata kish pos naj motër, a. E, që kjo është kur ti isha strat, se ki kërkanin. Sa po ta doj vllaznia të mirën nëse ti kanë gratë e vet aty besni kërkush. E jo. Se cili pe këshy shpinë e vet e jetën e vet. E motra o ndryshe. Motra ka lot si për vlla si për motër. Se ti be vllavi si ti ka fëmin e vet, gruën e vet, s'nim për njëri gjallë. A që ka motrën ti kora ti kanë. Ani dhe se, Allah i thash, shka i tu më nu? Që ato kesh U të menu? habiti diçka, e thash, tham, me shku pak ma herët se ty be nise edhe mu të rru. Aj ti motër se një katër ma nalt, ka të kthejna jam me hollën. Holla s'ma prish, mos më nguh për kejt. Me orë ide ta vjen. Po, e si të vjen unë mos e lo me shku. Ani Shkoj e marr teshat, Do, se në të merri dhe do hajt. tesha të sene, merri se... Se More le me shna. orë qashtu. Shkoj ja marr një ditë tjetër, mu isha me, me bin mu marr mu sot. Sa ja veç një letë më vjen moj motër. Bëhet mirë tani. Se për tesha shkoj ja marr një ditë tjetër. Se mos ta mënoj, se më njëherë thot ah ti të tish mos më lo mu kthy janë kënej. Po, ma mirë e marr sot i tham hollës, hajde, mos pranov kur qysh. I tham hajde një dy natë. A një javë tani të çaj. Veç shkoj në një ditë jam marr me tesha, të i tham, ti me mu qëto. Ani dhe, mirë po Se më kjo shtëpi është edhe asajna. Ani pse u martua ajo. Që të e ka dirë trupin, ka nga o barabar me popën e me krejt. E nona, se ka qare edhe aja ku mu pajtu po. A shkojmë të ka nona në... Hajde, Hajtë merre që të ani qëtu, e që dhe ti qështu. Hajde. Oh. Oj, nonë, a po shuve hiq? Oj, bi, po, a erdhë ju, a? Po, moj nonë, erdhë. Ku ke ti tash? Valla, moj nonë, që aty jashtë, ty be, të marru me grep, i banëm hunë. Që që ta e kishë marru? Shko a pështjel kejt pajë. Po të lumshin durt që kem, po më ke go mu punëtore. Që tjetrën janë nisa. A, va, va, va. Kur të mushet kjo, a di shka bëhet? Për marak, nga jeshtik. Po, s'mo ne e ke ty be punë t'i bona. Edhe satenin e kaltërt me ja qitë, kjo e bardhë bëhet për marak. Po. Ti a u mësove pak. Po ku di oj nonë unë me bo kësi sa Po do të me ditë oj nonë, se kërkush s'ka leje i Ai se mësum. mësohet e nonë, se ja re alo. Ja, dole i shkon t'i marru qëtu e i këshyra e përcjella që shka t'i bo. Po të po. Valla me nonë, që aty gjanin reqëm pak, me motrën ma herët punë t'i banëm. Bash mirë e keni. Do të të rina e ka një tani me i kursit kismet, po tash sot pilam. E sot du me bo diçka tjetër. Shka ki me bo bi? Valla me nonë, tash të foli edhe me ty, du me shku me marrë hallën. Qysh? Hallën du me shku me marrë. Se shka po të vynë holla? A me nonë gjyna, që sa mujë që këna qelë derën. Edhe një katun ma nalë. Një katun. Ma Jo, po po që shi me larg, punën, a një shka, Unë nonë gjyna vetë, po moj. në shpi t'vetën është, apo tutët a? A me nëna, po fëmi ju, burrin ju, kërkan ju, a ko me hong, a ko me pi, derën se këna qelë me nonë. Po i nënë, unë s'po tham mos shko, po aja din udhën, aja me dashtë vjen vetë. Po nashta është smut, nashta s'është të mujt. Aja me pas vllazin e hajrit, shkojnë e morën, vllavit, djem të vllavit e. E morën e enin, se një bije kanë. Jo, jo, sa për mu shko, po unë të kisha thonë jo, po se me bo me thonë jo të në kur kthehesh ti vetë. Kthejna, kthejna, hajtë se valla s'm kthen. E, Valla me nënë ëndërr e kom po pron. Oj, motër, tha qysh s'ma qelë derën një herë. E ka Hajt. bo pikë në zemër, nuk ka bo. Ëndrrat e verës, lulat të dala dhe ëndrra shush që shtu A me hajtë. nënë, pa dhe halla e shkret, vet. Po kam qef, tash ta manajtit, e më pranu, ta ja du me mojt këto. Po, po. Du me mojt, a e ka moj vllaznien, në që kanë të vllaznien atë rrinë. Po i nanë, aja te jo martu që shpi ka nej, që shpi e ka derë trupi, që, që aja hollë që to, edhe pse s'ka fol me ty na ka këshyrë neve. Edhe jeni idhnu për kur gjo heq. Për një fjallë që e ka thonë. Se kush ju tha, për sha fjallin e dhe? E dina na hajt se kena morë vesh, i ka thonë babës për ty as pat ma të mirë me marra, veç që ta, sa mësit ju kam. Se si ki pëlqy, se aja se ka ditë se gjithë thot, vallai më ka dalë si motër, edhe pse s'kena fol. Po aja u gute, ka fol gjatë fjallë, Jo, Ti ja jo, një morë natë edhe që. U banën sa vjet, na dojna mo plak ju kur pa fol. jo, be, jo, unë e kom fol, sa u kam babajt kom fol, qysh jo. A pe ti foli unë, po bashkë me shku me morë qikat e vllavit, e vllaznia vet jo. Oj, nonë nuk e dojnë. Shka mi bo, bile na pja qelëm derën. Oj nanë, ki qika edhe te edhe na ismi. Nështë na qile edhe neve dikush derën. Kanë thonë, qa të bëjsh para dite, të kthehet mas dite, edhe na. Po mundohemi për të mirë, e mira më na gjetë moj nanë. Se po kena metje time edhe na të reja. E që, po do të ven, më kom bo, para me t'lia e gjallë, po do të më ketë punë me bo të burra. Motra që është me gja me krejt, nuk po është letë edhe për neve. E le maja që shka met vet, e ngrata pa kërkanin heq, pa pos me kanë me qënë një hallë. Qyre na, i kena thënë atë mirat, aja që shpi për me i krye po, sa në tjetër s'ka. Se ta kish pos një lopë, një diçka, ish mashtru me to. Aja per që që thënë që të. Te di çfarë kunet ka da harama do zot. Ata më kontrollit e bin. Mos na provo, Ata ke por mu shko merë. Unë, ani na, unë shka kemi dhnimin ju mos e më- mos e thoni ato. Unë në po që e ne me toka mos, juve së si ju mësoj për keq. e Ju di e non e di. E, E di, po thesha, mos po nervozohesh, apo jedhnuhesh, anë s'po du më t'jedhnu as ty. Po alla hallën s'po du me lanë. jo Na nëna, qatë hallë e kena. sa t'ju kam juve, unë është nervozona. Po as nuk beloj i nonë lëm. edhe kur po shkojnë në prora e në për gjo. Ti po me të vetë bile fol me hollën. Bëni llaf që të bëni në kafe. Po, valla. Jo, Sa pas na vetë e mërzitesh. Jo, pas këtë vendos që me shku me marrë hallën, a? Po, po na dhimë, në të Po shyqyr që ju kam qaq zemër mira. Ja sa. Të kena go ty oj nonë. Eh. Na ty të kena go, edhe babën e kena pos, po edhe ty të kena. Ti kur s'na ke mësu keq për kërkonin. Jo, jo, na për keq ishallah s'menumi për asnjë. Po, po, ju dini apet mos e fajsoni nonën. Me Po, thonë nona jo, s'po na na- len. Po tash mos t'idhnumi ty, se s'po kena qef, po idhnu shumë e mërzit shumë edhe ty. Që ato deshtë me fol edhe me ty. Se deshti veç motra, tash po ma mirë, nervozohesh në i tu kësaj diçka ma mirë po foli edhe. Po jo, Tash se më- pe gjum pa puqë, në i sa motra. jo, më qika jeme, po kur jo kom gjujt pa puqe? A, me na, po njeri, një herë hupët e nervozohet. Ja, ja. Ja, shyqyr që ju kam me qelë gojën e me m'nimu e me nej bo punët. Krejt, vëlla me na, A di krejt i që- bojna. Kur to, kur to qikat e mira të zoja, të sukur mi pas 7 djem, sukur mi pas një qika dy. Na po mundohemi na, veç ti më kone knash me neve. Sa të mujna, kur s'mujna dhe na ulme, dhe na jena gjithën pi gjakit e pi Po, pitulit. ju të rrite, na të plak, që shto shkon kjo jetë. Allah po mujna. Po pasha zotin, më ka bo pikë në zemra ja hollë. Pram të natës si kom shilë syt me atë ndër. Po ke po men ti, Dalla Abdula i qita du qështo, këshyr me në, këshyr me në. Tash gjyna e ngrata, a ka me hong, a ka me pi. A që shiko renet, a janë të këshyrat a koneta heq. Ja, kjo është Ka e s'u ka forta, sh- la, hala, ka s'u bën ka me shkuna. vetë buk, O më non. për një Pa, trup po, po, vetin veç. Po kur s'ki ku më non, ku? Ai as, as, tuk s'ko që ta bërë, ko që të shpi, të rëgju e po. Që ato po më dhimet, se të kish po, se kur na që kena ta në të mira, ma ne të më kish dhimet. Valla, me në presin ata me shku me ja heke, me ja lëshu sallamadi atje. Po, More, krejtin ti morën. Tash mu isha me morë hollën as tesh as pe marrë një herë, se s'vjen. Jo, E ta mash, ti thënë ta mashtoj, të thëmë hajde vish në i E kur djenë këtu e kam jetë me kallzu, se As- s'vjen ndryshe aja. as më si thuj për krejt. Se s'kryet Se aja. aja apet, apet kthehet në shtëpi të burrit që aty e kalon burri. Allah më i nonë se kam jetë me la me shumë. Hajtë për zotin, atë kujtohet një herë që sherdha ja kunata vetë, di, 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 shpica jo përzike. Edhe kem natë, po vetë ku me di që i kam bë hollës. Ja, Për zotin. ata kanë shpresë se jena kanë aty, kishe që qështu duhet, e kjo janë fajtor. Jo kjo s'o kanë fajtor, pse si ka folë zoti fëmijë. Çka me bo? Bile motrës se tash ta kish pas bërë janë një djallë, janë një qikë. A di sa mirë për ta, ty besi shkon dorë as për neve, as për kërkanën. E, Bile kish bo llaf me na i kanë i nom. E jo viç vetë. e, kanë thonë, ai puna e zotit është se më konë me forke, me bosht ose me, me, me gjilpon, mati kish nreq edhe kjo. Edhe kjo u konë punëtore. Po, po, Zoti si ka dhonë të shkim. Po. Çka me bo, ku shumë fortina. po qaja më i nëndë, ty be. Po dhe njëri shka me thonë as, shka me bo as. Veç unë e, e kom mësus, hallën du me shko me marrë, u bo shka u bo, u ka dhe shu. Ti një herë shko merre sa me qu qatë fjalë në vend se shtu ka diftu ëndër, e tana mos fol kur gjo një herë. Nin, Mas se të vinë shpi, kam i kallzu që e kom marrë për krejt. Se kam jetë me lanë aty, hajtë se s'ko shka lyp aty. Një u që aty e ka tërcu, kur që hiq s'ko. Shka kam me nejt me rujt aty, për zotë, se ja ka lanë pasonin e dy janë, sa i rametlia. E i ka fëmijën e pijesin urve. që ata kanë pas. E vallaj, një, një t'ja vlen krejt. Një të e ka sempre, s'është të vyt. E, e, Po që, pasha një zot kur të vyt sen. e she dikur është ka marojnë ata. E të bëjnë shka, co pa bofshin. Ata në veti co pa bofshin. Unë hallon tame kam jetë me marrë. Se lo kur. Shyqyr që s'ka folë zoti djalë se më pas kon djalë, pa lësha kishe bo ti. E, po. Për E. temin, valla, që salti, edhe sot pse janë femën. E, S'ka atë a qika djalë. ja, Ta ja. unë ndosh me mbrojt. Na ka këshirë më nanë, se t'na kish thonë një fjalë të keqe edhe unë ashtu s'kisha bo ma thajna. Po ti e di që na ka këshirë. Te u martu, aja ka shërën e vet na i ka dhënë vetyja. Po ani dhe dhe na kena këshyrë qysh. Po po, po. Sa e ka na orë këshirë kena aja. dali, kena folë, edhe pse se ka meritu, po. Ani unë apet, nuk bon asjaj. Nana, e pse se ka meritu për një fjalë? Ku kush ka ish keq me ta ngjit fjalën e llafën, kurse kia dish sa keq është. Po ani nanë se ju ka duk vllavi vet ma i mirë. Çka me ba tash? Secilës motër i duket vllavi ma i mirë se kunata. Po veç edhe edhe kunata ka qef me divdu dikush, edhe e ka qef me kon Po ma aja mirë. ka fol baba tani kishi po bëj diçka të ka kallzu edhe qështu. Ju ka prish mazi. S'është dosh baba hiç me të kallzu. Vallahi, Aja mos më dosh s'kish nimu kurr për kurrgjë, ose ma thani dhe ke, edhe pse s'kena fol me Ingjën apet e kena çu dyqysh nër vetë që është mirë. Aja apet gjithë të ka dosh, kur s'ka fol keq për ty. Kom gabu të ke me qatë fjalë. Jo, jo, s'është e gajle po type. Ja, la është me nonë se banë këtë gjë të vjetë. ai tona i no, se s'ka lidhjeve për një fjalë për bën kaq të madhe. Me rëndësi Po po na ba të ka na dash, pajtu në fëmijë, ki. bijë na. Pa jo me nonë, ndrysha ti gjithë, më do këtë sytë kur s'ke pas qef mja po. Na e dina, na qëtu e na rrit me ty. A holla kur s'ka guxu tas më të fol, a më ta zgat dorën të ke, nësa s'ma zgat. Ku nata dorën, qysh mi fol. E qaja. A diçka. A si që dyja keni plak, një kam dhe një për një dhe i keni pajton, hajt. Po hajt bashkoni, U bëni bashkova. shka doni, unë bashkë mas mrami në shtëpi teme jam. Sa më takon i bëj izmet, sa s'më takon. O, hiq mos i bëj izmet, veç falni moj nonë, na ja bëjna izmetin dyja. Jo veç më konë një dyja mirë, sen s'po dojna na Na tjetër. mirë jena moj, unë s'kam kurrgjë të keqe. U, a pse i shkon menja se për prap. A, Eh. no. Jo, jo, për mu shka dush bane që keme. Jo, jo, unë shka dush s'po bëj, se unë s'po duhet më të prisha dhe... Po ku i latë gjonë, të- cila ketë të gjonja, ku i latë? Për jashtë, Ishtina në orë, e qita dësona dhe ishtina. Po, po. ndër ky moti duhet mi pas lëshu, me qu. E? Valloj, non, pisa bujt, dhe që tash kanë në për livove. Ndoshtë po Thash herët nështë hala. sa dush kanë hongër e ishtina. Ane që se motra del të gjonja, unë e përshkoj të halla, edhe që e i kryna. Ta ma kthemi dyja me vak në shpe, bojna dorkën e, i bëjmë të natë mira. Mos se bë marak ti. Te mos u qu vesh, sa mos prek, na i kryna. Po, i lum jam për juve. Unë e më qu. Qona që ato kashore pun diçka duhet me ba se veç juve s'më takon mi jo vla unë. Ti veç del ka pak, na pra bërë që ato ishtë nëzë ka pak dielli, knaqo, sa ti të mund pa. Dvift në insan veç kallzana. Allahi. Ju dini, ju dini, edhe ju si thujni keni hallet e veta, që s'pritoni si thujnë edhe edhe një me bo me na bo izmet. Apet puna juj është. Hajt, hajt, të inanë se bëjmë se vap. Edhe shpia saj është, sa ja qëto e ka derë trupin. Tek e fundit shpit veto. Si aja, si na. Aja bi, na bija kena mu bo. Mas mrami më na lon neve të dyja që to si Ani, apet ma mirë dy se veç vetën me ti. Edhe motra është hala e re, edhe unë jam jam të martu me një herë, kush me një herë veç me nënë e veç qysh më na ma, martu e më na ikri këtu parit. Jo, jo. Shka të me bo tani pa neve ti? Po që ato bile, bile veç unë jam me mos më na go- bojt gojle për të dyjat. Jo, jo, hajtë s'është gole e që halla pak ma furë se ti. Allah. E ka shty Jo, pak la, se la, mërzia sane, po aja ma e re, nënë është. Hajtë se. Allahi pak edhe e ngrota. Mos i kam i qështu. Sa u kon pak ma e fort, u kon mirë. Po tash të ba, sa i bani të vjeç i diq burre. Mi ju, kërkan ju. A veç mërzia më i nënë të kup. Qa ta ba mërzia, s'ta ban kërkushi. Pa i zoti e ka lëshu ato mërzia. Na s'ja kena lëshu. Po ty baba ja s'u e keq që kërkojt, po zoti s'provan me çdo sa. Po i nan, unë e kam jetë më qu se është pak më herët. Ne pas një qu, e me se prit tirin, të na më ta bëjt gëllën tonë, temën me, me këtë qikë. Te që më po qu, Po, po shkoj ka me dhe ka zanata udhave. Shë pas kanë teke dhe kërkojnë se po shkoj pe marë, po shkoj po baj. Po ndoshta i norma mirë me shku me morë e rëni ju dyja bashkë edhe na. Sa vet, gjyna. Mërzitet. Kur farë vakti e jete, po. Pi këti katuni, Po, hajde tjetër se- katun. Edhe që holla vjen e nuk jam vet, jo, mos u tut. Që holla. Sa për hollën, valla bëhet, pa lëshka pse ta sheh. Po, si thojnë, inshallah shkojnë e vinë ma herët se. Eh, tash edhe një gojle me ja bëhet tet kthehet e tet shka po bën. Inshallah, ish më rri mirë e kthehet mirë. Po qashtu. Oj, holl! A vëlla musafir? Po, po. E ka i rrë më? O, lumja holla, qysh je? A je mirë? A je mirë? A je lo? Oj, holl, ka të puni më ty kështu? A pse, unë më ranë që kam një holl dikon e dula. Me ko je? Veç vetë.